Ministre e Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisi dhe Sipërmarrjes së Milva Ekonomisë së bashku me kryetarin e bashkisë së Rogozhinës kanë parë nga afër ditën e sotme transformimin e plazhit të Spilles. Ministre e Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes së Milva Ekonomisë së bashku me kryetarin e bashkisë së Rogozhinës, Beqir Nuredi, ka parë nga afër transformimin e plazhit të Spilles. Sot kemi ardhur të bëjmë një vizit në plazhin e Spilles për të parë në fakt angazhimin që ka marrë bashkia e Rogozhinës për ta përmirësuar shumë situatën e pushuesve. Në fakt, ju do të më bëni pyetjen që pse sot? Për të treguar që kur investimi është i rëndësishëm, kur është i qëndrueshëm, jo vetëm që i bën ballë gjithë sezonit plazhit, po mendon edhe për ta përmirësuar atë më tej se sa ky sezon që po i afrohet fundit. Unë besoj se modele të tilla do të vazhdojnë të zhvillohen në gjithë bregun e Adriatikut. Nga një plazh i lënë tërësisht në mëshirë të fatit, tashmë në Spille fal investimeve të bashkisë së Rogozhinës, panorama që do të ofrohet është krejt ndryshe. Janë zbatuar të gjitha parametrat e kërkuar nga vendimi i Këshillit të Ministrave nr. 369 për stacionet e plazhit, të cilat në kuadër të reformës administrative territoriale i kaluan për menaxhim pushtetit vendor. Policia bashkiake e Rogozhinës nëpërmjet djemve dhe vajzave të reja efektiv të saj me bicikleta patrulluan të gjithë shëtitoren e ndërtuar rishtazi nga para në një kohë rekord. Detyra e tyre është siguria e pushuesve si dhe mbledhja informacionit për çdo shqetësim apo sugjerim që ata kanë.